dalë nga kjo shtëpi. Është e qartë. Unë kam dalë nga kjo shtëpi. Është shumë e qartë. Dhe kam marrë më të këqijat nga ti, që s'i kam prit kurrë. Faleminderit. Vetë i ke Nuk është e vërtetë dhe kjo s'është e vërtetë dhe kjo nuk qëndron. Po do ti, do ti me se s'bën në rregull. Po nuk qëndron. Jam rikthyer në këtë shtëpi. Jam rikthyer në këtë shtëpi i vetëm. Unë s'te kam ty, nuk je nuk ke punë me mu zero. Po as unë s'kam punë me ty ma. Ti s'ke punë me mu, mos më marr me mu. Në qoftë se do me fol për mua, ose me komentu gjanat e mia, komentoj me respekt maksimal. Fare, s'du. Kaq. Jo. Përndryshe, Derisa ti erdhe brenda kësaj shtëpie, me shpifje, gënjeshtra, mashtrime, intimidime, ça ka të tjetër, toksicitet, me gjitha këto me radhë, tani përgjigju ndaj këtyreve, edhe mua s'më tremb syri për asgjë. Mua nuk më trembet syri për asgjë, Juzef. Zero. Unë s'du me pas punë me ty, më shumë. O, zemra, okej, atëherë ke mundësi mos më kërcënosh. Zero mos Sa më kërcënove, ke për të parë të zeza mua. Çfarë të zeze, se mos më tremb syri. Jam shumë e sigurt dhe këtu dhe jashtë loje. Shumë. Ti fjalën e fundit që Jozefi mund ta thoshte, e tha. Fjalën e fundit që mund ta thoshe, të ma thoshe mua ma the, kur më përmende muhabetin e babit. Ti aty tregove se sa zero je si burrë. Shiko, burri si unë, në jetën tënde sa ta kesh jetën ti dhe çdo femër këtu. Kështu më kanë thënë të gjithë. Kështu më kanë thënë të gjithë edhe gjithmonë më mirë kam gjetur. Më mirë kam gjetur. Si unë s'të vjen më. Kaq po. Kështu më kanë thënë të gjithë ti. Oj, çdo djalë në fund fare ma thoshte kështu në fund. Më mirë se mua nuk gjen. E di që gjithmonë më mirë kam gjetur. Betohem. Uroj që ta gjesh më të mirë se unë. Mos se vi fare në diskutim, më mirë se ty. Okej. Dhe këtu brenda po duash. Okej. Vazhdo bëje. Vazhdo bëje, o llum, o llumi i llumave çunave këtu. Mu mos ma thuj më këtë fjalë, se veç fytyrën tënde. Të bre tash, ja. Kaq po të them. Të bre tash. Lojërat që bën ti para syve të mi, mos më vrasin. Po Lojërat që bën ti para syve të mi, jam i mbushur aq fort, se me bë mu, me bë mu kujdes. Kujdes se bën veten tënde pis. S'më syri, po ta them edhe një herë. Vazhdo bëje pra, merru me mu. S'më tremb syri fare. Po të kam llogarit ndryshe, si me të pas hasmin më të keq. E po ke. Kujdes. Më ke. Kujdes. Në momentin në të cilin ti fute këmbë këtu brenda kësaj shtëpie. Kjo shtëpi nuk është e jotja. Shpifje, gënjeshtra, mashtrime, bla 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 bla. Edhe me lojra të shëmtuara, me goca të tjera. Se ça bën me goca të tjera? Se ça bën me goca të tjera? Se ça bën me goca të tjera? Mbaj të gjitha. Se ça bën me goca të tjera di unë. Si edhe si një si një mjaftueshëm ti goca. Në rregull. Prandaj them unë ti 500 nuk i ke pasur. Unë ti 500 nuk kam mundësi. Më shumë kam pas, 600. 600. Po më shumë. Ngri edhe pak. Në rregull. Ngri edhe pak. A më more vesh? Ngri edhe pak. Ngri edhe pak. Unë kam pas ndrysh. Kështu që që nuk kalova ndo gjona në marrëdhënie të tjera me ty. Ti i kërkove. Kaq. Po s'desha unë. S'ka shans. Me pa dash ti ke ardhur çdo natë. Ti i kërkove edhe unë, unë kam qenë ai që Ti i kërkove, ti i kërkove. Ti, ti, se unë Ti i kërkove po s'lash unë. E do të më bësh mua engjëllin tash, thua respekt për babin.